e fshiun me njëherë, pa kohë pas daljes të konkurenti e emisionit të dashuris zbulon të dashurën, shfaqën në momente mjaftë romantike. Nuk arriti të gjente të dashurin brënda programit edhe pse realizoi disa takime, por Marko pas daljes pas ka patur një fat goxha të madh. Ish konkurenti ka nisur një lidhje dashurie me njëherë pas largimit nga emisioni ose ka qenë lidhur sa ishte brënda. Ka qenë vetë konkurenti që ka bërë publike lidhjen e tij duke publikuar një video ku shfaqet krah të dashurës së tij. Vajza që i ka marrë zemrën quhet Megi Qosja. Marko ka publikuar në rrjetet sociale një video duke kërcyer me të gjatë një feste në ditëlindje. Dyshja shihen shumë të lumtur krah njëri tjetrit teksa ish konkurenti po shkruan: "Kjo buzëqeshje më sjell lumturi." Por Marko e ka fshirë videon, por jo aq shpejt sa të mos ruhet dhe shpërndahet në rrjetet sociale.